fundit kemi sportin, ka ngjarje të mëdha, ngjarja më e madhe është që fëmia këtu me ne në studio, nuk është në Skype. Fëmia, mirë se erdhe. Mirëmbrëma, është mirëmbrëma. Një kohë gjata. Më në fund, fëmia, unë Alosh i thash fëmijës, ti e ke kaluat rrezikun sepse ka qenë pjesë e Covidit. Po ne që se kem pas, duhet më rujten, se ki prap më nërmë një bashkë të si fort, me në lëneve. Po kena arru që unë e këmorë vakcinën, dhe me thonë. Ja, pa dhe problem, sa e se morë dozën e parë me 10%, alës dy dushme morë edhe një atasht, 90%, e atëre, të tash dushme rujten. Edhe mujë më dhe tua. Dhe që, me korrigju edhe pak, me tush, dhe me thonë, na që kem kalu Covidin, nuk jena bartës. Na mas 7 dite, mo nuk mundesh me infektu kërkan. Ata që kam pas Covid, që i thuj, nërve gjesh duhi ke merë smit të bere, dhe me thonë, mas 7 dite, po, okay, nuk ki, nefër, po, me, nuk, unë, nuk, se dhe me thonë, ki drejt më kësim pun mas 7 dite, me normal. Okay. Nuk po, masat vazhdojnë e për ti, po, masken, gjitha regullat s'kan të rishu. Po, po kthejmë pro të sport, po kthejmë të sport, këto minuta që në kam metë, qka ka ndodhë, fëmijë, se ka ndodhë, shumë sene. Po mënuar një resimit shkur, dhe me thonë, mi rrëmbullaksu krejt që ka ndodhë në brana jave, ja ka në fillu me gjodo ku Kosova ka pas një sukses shumë të mirë, dhe me thonë, kampionatin evropian, ku i ke morë 3 medalje, ku nga to 2 kampion evropian, dhe me thonë, Akil Gjakova edhe Distria Krasni që jenë bërë kampion Evropës. Kjo është një sukses shumë i madhë, dhe me thonë, gjodo është në Kosovë me tërë zdi atë jena gjigant, Gjakova. Mirë ki gjalli që e bate dhe emrin, kështu që mi tregu se i kemi edhe vajza Gjakovare, edhe treneri nga Gjakova, kështu dhe këtë gjallë në Akilin. Kjo do me thonë, e pa në flamurin që ungrit flamurit, gjitha procedura krejt, bravo, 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 Gjakova e fort, ha? Po, unë e kam alush edhe nga sporti, unë e në gjitë në Alpeve, kështë do me pi ujnë e Alpeve, mund të gjonë të na jo, po në Suedi të Hisen Mziu, kështë dëshiron me pa njeri unë që i në gjitët Alpeve, ashtë Uta Ibrahimi, Uta ta shë e kapë edhe majën tjetër alush, majën në Himalaje, e quajtura Annapurna 8090 meter. Kështu që ajo do të vazhdon për shkak të ngjitet tani një maje tjetër që është aty, derisa vetëm se ka arrit të jetë pjesë e kësaj domethënë të sporti apo aktiviteti alpinizmit sajna, edhe kërkon një mbështetje. Ne kemi bërë apel të shoqëria jonë këto shqiptare në Norvegji që ta ndihmojnë, sepse kjo ka kostën e vetë, edhe derisa kjo është vetë financu, që t'ja rritë këto majat, jetë edhe kjo një sportiste daluar edhe t'i sjellë medaljet të Kosovës, sepse kur gjo nuk i mbetet vetës, përjetësia është gjithmonë një shteti, kështu që është mirë t'a përkrajmë, edhe si çdo sport tjetër ta përkrojmë, edhe alpinizmin nuk kemi ne shumë që mirën me këtë sport. Sidomos këto muaj të botës, për shembull, që po ti më thua se tregona ajo është atje tash apo në Annapurna, çu është? Annapurna, po Annapurna. Edhe për shkak klimatizimit ajo tash po do më një herë mund gjit muajin tjetër, po afër atij. Derisa është stabilizuar tash e dy e di muajet janë ftofta, aty ka edhe frim, erë, oksigjeni, niveli oksigjeni tash shumë i ulët. Edhe ajo derisa tash gjithçka nga ato pajisjet i ka dhe vetë trupi saj ju ka adaptuar sa i klime, do të shkonë edhe shumë a mirë, do të jetë shumë a sukseshme që ta arrinë këtë qëllim, por ja që ne vetë nga dëshira jonë kemë shprej atë mundësi t'ja ofrojmë duke kërkuar që ta përkrajmë, pra vetë utën që t'ja arrinë se qëllimin edhe të kësaj maje, që nuk është ndoshta me e lartë se kjo që e patë. Aklimatizimi në këtë maje ka qenë shumë i vështirë për faktin që kalimi prej kampit 5500 metra deri në kampin e 3 6500 metra ka qenë i pamundur me u bë. Për faktin e orteqeve të shumta në këtë gryk. Tani në realitet ka dhe borë. E kjo është edhe më rrezik nga orteqet, për shembull, që mund edhe rrezikshmëria është shaqë e lartë që mund njëri të humbi jetën këtu. Atëherë, atë publikimin që është në radio, është edhe numri i kontës aty, ata që kanë dëshirë me ndihmu, e gjeni aty. Besoj që sponsorat e kësaj rolle do ta tregojnë veten, nuk do ta lënë utën në këto kushte. Po është mirë, ajo për shkruan histori, domethënë, ka botuar disa libra në muajt e para, edhe pak prapë beton disa libra të tjera, ato libra në përgjithësi
gjithë shkollat e trojeve shqiptare, ku një shqiptare, do me thonë, që është aktive, e tregon në gjithje në këtu me maleve, maleve matë mëdoja në botë, 14 jonë, është me rëndësi në zansat me ditë, për shembo këto majet. Mirë, ne urojmë utës sukses, shëndet, edhe këtim sa ma të shpejt, edhe pastaj një intervist me neve me botë special, ekskluzive, për shembo, vetëm për Radio Rindjen, për këto do në dy një gjithjet. Femi, unë du më nalë për një ngjarje gjatë kësa javës spektakulare ka ndodhë në futbol, që se ka pri kërkush, po nuk pedim se qka është puna kësajna Superliga e sportit. Qa është kjo? Po kam planë më formu një Superliga Evropian, dhe me thonë klubet më të forta që luin futbol në Evropë. Zakonisht jenë bëhë këtu klubet e Anglisë, jenë kanë gjashtë Spanjës edhe të Francës. Por jenë kanë kundërligjshme me UEFA, dhe më thonë UEFA nuk i ka pranu të pranoj kësi ligë, edhe ju i ka kozu shumë randë, dhe më thonë i ka thonë që kjo nuk do të funksionoj, kështu që më në fund u tërhek në gjashtë ekipet angleze, kështu që kjo ligë nuk do të formohet për momentin. Është në pauzë, ta shohim çfarë do të ndodhë, po tash kanë mbetë vetëm ekipet e Spanjës. Ishte problem politik kjo, sepse reagun këto presidentë shteteve Francës edhe. Është problem se për shkak në këtë ligë nuk ka shumë merrën kon 12 ekipe, asnjëna s'ka shumë merrën pi ligë. Domethënë kanë edhe palë djegshme, po kanë investuar shumë parë në futboll dhe janë minus shumë. Kësa po dojnë me një aspekt me nëzirë të humbje që a i kanë bon futbol. Për që ata e kanë formu këtë ligë unik, ligë evropiane, super ligë, për me marë shikus ma shumë, për me dalë për borgjë. Këtë janë borgjë shumë të nga këtë ekipe. Ekipe Gjermane si Bajeri nuk ka deshtë, as nuk ka në temë për me një ligë. A do me thonë kjo për shumë nëse ishë bo kjo ligë, këto nuk ishin marë pjesë në ligat e shteteve tyre, jo, vetëm këto. Vetëm këto. E çfarë më bë me tifozë dhe me neve që i kemi fanelat e dojmë se është i këtij vendit, për shembull, jo, më intereson liga. Jo, fakt kanë pasur shtetet vetë me lut, po shtetet i kanë çështë, më thon, i kanë bë tryne, i ka bën që nëse bojnë Superligën kanë më përjashtu për ekipet veta, për ligat veta. Do të thonë nuk mund me marr pjesë në atë, si La Liga ose UEFA. Te edhe kanë edhe sas ministri anglis ka reaguar në Angli për çata e tërheq 6 ekipet e Anglisë. Një kuriozitet e kam, derisa fëmia është një fotografi i njohur, ne kemi pasur mysafir këtu në studio kolegun e tij Arjan Mavriçin, ai këto ditë talushi kapi edhe shqiponjën e njohur Osprey në liçenin e Livoçit, pra në Gjilan, duke e prit, është pjesa jeme aty pari, e ka prit dikun 10 orë me familje, derisa e ka zonë në gjuhë tjesi për Shqiponjën, ku e ka peshkun edhe gjitha topografi, i ka bo diçka shumë spektakulare që se ka zbulu ende, do ta ketë në programet e ti janë talmen. Kjo është një sukses i radhës, të më thonë që ta kapim Shqiponjën edhe në gjuhën në gjuhëti të kapeshme. Unë kam kontaktuar me Arjan edhe ai suksese për shkak aparaturës që i ka, jo shumë kualitative, domethënë ka bën mundimin më të madh, edhe pse i duan materiale, besoj që aty do t'i del një ndim dikush me masi është edhe një nga fotografët e botës tjetër. U shumë aktuel, besoj që do të ndihmoj dikush aty. Ne ka bën një spektakolar, ne po xhirimi si ka publikuar. Pak i ka u lukur, është diçka është mahnitës është. Ma mërë benja që i kena na jep drejtën për shemët mi publiku të na, disa. Po, besoj, Arjane s'ka problem për neve. A edhe zakonishtu shtu punu me RTK-n, kështu që besoj që për neve nuk e ka problem. Po pikthejmë, kështu që përshëndesim gjithë Arjane në jurojmë sukses edhe vetëm vazhdo, është në Balkan nuk ka ndohë kësi rastin, me po kësi gjerimi. Gjashtë pjesë sportit edhe hobit ma të mirë që mund të kërë. Po kthejmë tash në kras Superligës Evropiane ka ndohë një gjotë tjetër. Kroatët kanë kërku me bo Superligën Balkanike. Okay. E kanë ndohë në dy grupe. Dhe me thonë, si pas plan programet që e kanë bata, tri ekipe të Shqipëris kanë pas me qenë edhe Prishtina. Në këtë grupe në fazë. Njo për Kosovës. Njo për Kosovës. Përshka këse Prishtina është me emën i naltë. Kurse saj për këtë Shqipëris, do kanë klubi futbolistik Tirana, ku këse edhe Partizani i Tirana, të rështë Partizani, besështë? Partizani. Do me thonë, a ka ndodhë kjo? Sërna është vezda, Partizani, e kanë programet, apo tash aprovuat pi UEFA në varet, po edhe ata kanë dalë me një kontra ligë, do me thonë, dhe ata po dojme formu së shpeti një ligë balkanike që du tjetë këtë ekipet. Edhe pi Bulgarisë, me sigurit, Bulgarisë, Greqisë, Serbisë, Kosovës, Rumanisë, gjitha këtu Balkanë që janë. Okay. U shumë aktuale një temë edhe kjo, po qka do të ndodhë?
është koha interesante sportit, do të thonë më përcjell e bash para kampionatit që do të fillojë. Janë të fazona është diçka futbolli nuk i ka punë të mirë sa i përket këtu në liga që po duhemi me komandë panvarën apo të shumë çapo ndodh. Do të thonë ndikimi i pandemisë ka mrit deri te sporti ku e ka shkatërruar sportin, do të thonë kur është para te ekonomia, kur është puna. Edhe tash një gjë që nuk është ndodhur mendon futbollin shqiptar, do të thonë kombëtarët shqiptarë në Shqipëri, do të thonë parazgjedh, do të thonë shumë lejtarë kombëtarë të Shqipërisë kanë dalë me kanë bënë një video ku kanë lypur vota për Partinë Demokratike të Shqipërisë. Kështu që politika do të jashtë futbollit, politika s'ka të bëjë me futboll, ata lejtarë janë atë shumë profesionistë që për mendimin tim është gabim shumë i madh lejtarët më boksi politike. Gjithçka është po politizu, sidomos sa Shqipërinë kemi zgjedhë alo. E kisha përdorur që një minutë se mos i mesëm borx sportistëve norvegjë, domethënë shqiptarëve që luajnë për ligat evropiane, Rashan edhe Byty që kanë filluar pas një kohë dhe o adaptun, Rashani para kësaj e ka shënuar 2 gola, kurse Byty që njo, kështu që kanë fillu edhe këta lejtarë më në bo krenare dhe jashtë në regjisë. Kështu që dhe liga shprejti po filloj me 7 maj, dhe në 600 shikus është të planifikune me ardhe me thonë për tribina, po shpesoj që lecimi do të bënë edhe për ekipin e shqiptarëve nësë të Trilindjes. Fillon sezona edhe këtë. Fillon edhe këtë sezona, po bën pa kohë, po gjonat po shihen mirë nëse nuk ecsohet stadi, se po flitet për valën e tretë pandemisë. Të shohim çfarë po ndodh. Po për momentin është mirë. Kena shumë për sport, po kësaj rrove nuk po... mujtë më shumë. Ka që kemi se kemi pas 2 muaj shumë sport, edhe olimpiadën, edhe kampionatin, kështu që do të kemi shumë sport për mas maj, domethënë mas bajramit, po thonë kështu. Do të fillojmë, do të fillojmë të kemi emisione speciale vetëm për sport. Unë ju falenderoj shumë që e bërëm këtë ekstra ekskluzive minutazhin ekstra, edhe me siguri se premtën tjetër me musafir për cilën portalet tona do të kemi musafir ekskluziv në Skype, në studio e kështu me radhë. Atëherë shqiptar, kudo që jeni, natën e mirë.